Kornizave, ku duhet me konë. E ky për shembull ato e ka tejkalu. E, I pari u kon ky i pyllit që më ka qujtë edhe e kom marrë personale. E, Demat i marrin gjërat personale. S'ka, unë e kam një farë tripi, ndoshta nuk ta shfaqi që e, jom ofendu, ose ose që e kom marrë personale. Po, po e shef me vepër. Po, ta bëj me vepra, domethënë ta bëj llogarinë, fakturën aty ta shkruaj edhe tash kemi pagu kadal kadale. Tre goca që duken më të mira, më të sinqerta. Ah, goca. E kom pas një, po më ka dalë krejt kontra njeri. Këtu? Po. Kush? Kon Lore. Lore ku menu për një mes që është Dhe s'e di, alo, alo... Ti je, je tip emo, emotiv. E ke çik qef? E, e kom pas, po tash nuk e di qato. Ky është problemi kur ngatërron ndjenjat me programin. Po. Kur flas ndjenjat, e po flas për ndjenja, nuk po flas për respekt. E kupton? Edhe ky është problemi pastaj kur mendon një çik më shumë me zemër, harron ato që mendon menja me ato që sheh. Patjetër. Po jom kon, jom kon prap okej se e kam gjithë ato në logjikë, ai të kuptu. E kam ato, po gjithë Po, po prap vje keq, nuk e sulmo dot thuj se nuk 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 ta bën me e sulmu. Ma mirë thuj le dorë të lirë se sa s'ta bën. Po u kon, u kon Kuptoj, pak, kuptoj. u kon pak e komplikuar.